Ditëve të fundit në komunën e Ulqinit ka një rritje të madhe të numrit të personave të infektuar me COVID-19 si dhe rastet të shumta të viktimave. Shtabi komunal për emergjencë vuri në dukje se komuna e Ulqinit është komuna me numrin më të lartë të infektuarve për kokë banori në Maltëzi dhe kjo situatë bëri që ky qytet bregdetar të mbyllet tërësisht. I kemi drejtuar qeverisë së Malit të Zi me shkresë pikërisht Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit për Shëndetësi Publike, që të kërkojmë një lockdown për 2 javë në qytetin tonë. Çka do të thotë kjo? Synimi i parë ka qenë që ne kemi kërkuar të mbyllen shkollat, objektet të cilat deri tash kanë ushtruar veprimtarinë e tyre, çka do të thotë me palestra sportive, me bastore, me sallone të parukerisë dhe të gjithë veprimtaritë tjera. Kërkesa ishte permanente nga prindërit e nxënësve të cilët çdo ditë vinin dhe kërkonin të mbyllen shkollat. Ne kemi kërkuar edhe një gjatë tjetër të cilën nuk është aprovuar. Kemi kërkuar në orën 5 të bëhet lockdown për qytetin e Ulqinit në mënyrë që të arrihet një rezultat i mirë. Policia komunale së bashku me atë të shtetit janë duke vepruar në terren ku nuk mungojnë as padit ndaj qytetarëve që nuk respektojnë masat kundër pandemisë. Nuk do të ketë me tolerime, por me njëherën sankcionime. Policia komunale dhe policia shtetit nuk munden vetë ta ndalojnë këtë pandemi pa ndihmen tuaj qytetarë. Ju kisha bërë lutje gjithë qytetarëve që të respektojnë me përpjekëri masat cilat i ka pru Ministria e Shëndetësisë. Pa respektimin e tyre, ne me të vërtet do të shkojmë keq e ma keq. Respektimi i masave është e rëndësishëm për shpresën që sezoni i ardhshëm turistik të jetë i suksesshëm. Neve edhe një muaj e gjysë, dy muaj, ne jemi në prag të sezonit turistik. Qyteti Ulqinit dhe të gjithë popullatën e Ulqin nuk mund të përballojnë edhe një fiasko të sezonit turistik siç ishte vitin e kaluar. Prandaj, i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të kufizojnë daljet, të dalin veç me nevoja, të respektojnë masat dhe të jenë partneritet me ne. Zyrtarët vendorë besojnë se këto masa janë të domosdoshme për shëndetin publik, duke ditur se kjo mbydhje do të jetë një goditje e madhe ekonomike për komunën e Ulqinit. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salajt.